Kosovë. Po, da. Mirë po. Nëse ndërmë të demokratike në alel. Që kjo e mërtim, që nuk përmenet Kosova, po del që Kosova edhe Serbia për jamit një të drejt. Jo, kolegë doshtun, Kosova po e jamit një drejt dhe po e njerë një të drejt. Jo, Serbia, nuk ka dhe vërë mund në shku me Serbia kësat. Sepse buron nga kushetu të avendit të. A tere pse ke shku në dialog, më toshi? Dialog ke shku për normalizim të mardhonjë, kolegë. Po kjo në kuadrë ka sa është? Jo, më falim, falim. Po ka, jo, jo, shiko. Po marveshja... Po që se Republika Kosovës, kishme ju përmbojnë marveshjeve të ratifikume në kuvernë e Kosovës, dhe kishme themelu asuacionin, me ku? Që kësoj i kështë ikë, s'ka po se vija këtu me në shku, ku gjo me ty? Marveshje tjera po. Po për asacionin jo, se ekzekyti. Po s'ka me kështë. E pëse së ishë 2013 dhe 15 në qështu? Kur që më nëllë? Ane. Kur nuk që më nëllë? Kom për ti, kolegi doshtu. Po s'ki një morë vesh, se s'ki një tunë. Po s'ka me nëshka. Kjo është kezë që. Matushi. Kjo sërë sajgare. Serbia s'ka me nëshkru, Matushi. Këto. Asociacionin qeveria e nënshun. Kryeministri i Republikës ka thonë duhet me nënshku me Serbinë. Jo, marrëveshje po. Marrëveshje po. Marrëveshje dhe kja shua. Marrëveshje a dykove pika tjera aty së shfis asociacioni. Kushtrim, qka ka qenë 2015? Fal, fal, para që me dojtë tu. Qka ka qenë 2015? Jo, jo, skupturve, ku gjo skupturve? Po që se e kshepoti, si pas konstitucionit tonë, të Republikës Kosovës, si pas parimeve të pasë mëretës, s'ke pos nevoj këtë pikë me shtinë barveshje mo. Që shepan se gjukata kushtetuse ka dhonë që sonë në basë konstitucionale. Gjukata kushtetuse në 2015 e ka po gabimin fatal, e ka blëku shtetë. A ka po gabimin fatal? Po, shiko, po. Më përmisoj, më falë, më falë, më falë, gafin, më sonë u vengu. Ka qenë parime, bitë cilat u shdojsh më shku drafti, më falë nga. Nuk ka qenë draft statut. E ku shukon atër? Draft statut i sot shumë. Për pos, shiko, për pos e mërtimit një, teritori 2 e ka dhe problem të madhë. Ledzën e pikën 48. Në pikën 48, kolegë doshtun, thot duhet nërtuat kryuat një komision e arbitrojit, sepse në rast, kolizionit me kushtetutën e Kosovës nuk shkon londa në gjukat kushtetuse të Republikës, po shkon në qatë komision në arbitrarit. Ku është? Dë sërbë edhe njoj delegum për i qeverisë Kosovës. Kryesusi i qati arbitrarit, nëse nuk meren vesh, kon me zhjel,